fortë. Me syni, antagonist. Konkurrencën edhe me këtë më i forti, kurrë s'e përmend, kurrë. Antagonisti. Kisha thënë Gimbon. Antagonisti. Po pse ti do mësosh Për në Kenën, interviste? Që për kene? Ti do mësosh Po je në për kene ky. Ti jam Për interviste. Kenën, por për Kenën. Ta kundërshtarë, E, ky, idiot. ky dje, oni tre gjona, tre minusa, oni... Por vlla, Nëse një njeri e kupton, një Kene. nuk ditë emrin e donës Brikenës, kryesore, Për Kenën, por për Kenën. mbretëreshës. Loja këtyre Mbretëresha, ajo mbretëresha, një. Hajde ke dera. Ajo, ajo imagjino kur e ka pa, Ju kur e ka s'dini pa, një kur e ka, jo, kur e ka pa, kur e ka pa, mami Brikenës, kur e ka pa, ka thonë, është shokumër, qa kumër, Rudina Lezhana. qa kumër, Rudina e ka nuk di emrin tim ky, Rudina Lezhana me zemra. një, Ka thënë nga minus i Tani parë, Lezhana. minus i parë, minus i dytë, E thënë nga tani Fitoria 50 me 50, Po tha, t'japi 50 me këshillë. 50, Rudina Lezhana. Japi këshillë E ka pak. mirë. E treta, lojtare më e mirë, kush është? Këtu me Artan duhet lash Kush golin. është lojtare më e mirë? Se di. Duhet, duhet ta lash me Açe. Para se të flasim për sa njerëz Rudina çaktu. Lezhana, o di. Duhet duhet ta lash me Açe. Di emrin e vllajt edhe More motrën. vesh, e zhult. O zotëri jam të pyet për vjerrën se s'do jetosh me motrën në vllon. Si do, po kjo do marrë bekimin atë. Jo vesh zhult. Motra dhe vllai janë në shtëpi vetë. Duhet ta Dashur lash mami me për Açe. qenë, si e ke emrin? Para se të Jam flasim për sa burri njerëz. jati i grus. Ore kjo s'është gjë valla. Hajde fasat e mia. O s'është gjë kjo valla. Hajde, Ajo do fasat. kalojë në rrugë. O, sa Ajo do i i kalojë na pa dashje, kështu dhe ky do ja bëj. E ç'po ju plasin Në natë. as emrin s'di më aty, si më Po thonë ty. plasni nga i natë, për intervistë unë Ja, i. vetëm me ty I s'ke preferu ndaj më do natë. zgjidhë. Vetëm me ty Nuk zgjedh s'ke publiku ndaj njerëz të gjeneruar si ju O të dy. shok, ti në intervistë do shkruaj se s'bën. Do iki, Sepse pra, ti se ke një ftojnë histori mu. fake Se këtu. ftojnë mu. Dhe ty Nuk do t'i ftojnë japin tyre. gjitha shanset, do Qa të vinë s'ftojnë helikoptera. tyre? Po ti s'ke moral. Dhe do i lodhësh njerëzit më. Ora ti s'ke moral. Po lene moralin, ku e she moralin ti? Ty çdo ditë. Po ku e ke? Burr i degjeneruar. Ku e ke moralin? Ku e she moralin? Ku e she degjenerimin? Mi thuj me fakte. Po. Po ti ikën brapa mirë si për ndjekës burrash tash i rrirë be mirëne. Po, po ty tjetër. Rogerti të trajton si leck Po. sa herë do. Të ul, të Tjetër, zhvlerëson. tjetër. Rri me ty të Kamo, përqafon, vazhdo, gjithë tjetër të vazhdo. shan, të Po, ofendon tul. po, Kjo po ty tregon ç'a të që bën ti je Rogerti ty? burr pa Ç'a të bën karakter. Rogerti ty? Kur Rogerti dal balluna. Si del pa? Unë i dal ballë, Ku nuk ka? e kisha prej si puna jote. O, Ti i marumer. Ç'a thot ky më? Ti i marumer, ti s'ke Të del karakter. pa. Ti s'ke Dili pak karakter. ballë. Ja pra. S'rri me atë unë. Tani e dili S'rri me ballë. atë unë. Ata e ka veç parë. Për në për në për për se Unë atë e luftoj, kurse ti Vazhdo. Ja ballë është. Për ballë është. Ti je burr pa karakter, ke të bëj. Ti e ke frikë, po më marr ti e kështirë. Se unë do Ai të trem me parë, valla, jo. Kur thot shibu, Miri, Pra. Miri është në finale. aman e Jo. ata, në prag për qaje. Boni Roger për qaje. Rogert, Boni vendos Roger për qaje, mikrofonin. kishte marrë tushin. Kush o Kishte këtu? marrë tushin. Kush o këtu? Ta kishte marrë Rogerti tushin, e i shkeli ti. 53 vjeç burri po ike. qante në prag. Po ike. qante. Ma ke marrë tushin. Ah, Roger. Ma marrë tushin Roger. Po. Ma e me çka ka për të bërë, të Po. lag me ujë. Të lag me ujë Roger, të lag me ujë, ma e Ah, me. more Sa burri ti. fliq.